Pas bulimit të autorëve të atentateve terroriste më 10 shkurt në kryeqytet ndaj familjes së ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, për të cilat prokuroria e krimeve të rënda ka prerë 7 mandate arresti, drejtori i përgjithshëm i policisë Artan Didi deklaron se personat e drejtuar nga Vladimir Gjuta janë autorët e shpërthimeve, por ende mungon një motiv apo pistë konkrete e vendosjes së bombave. Kemi zbuluar provat që na çojnë në dyshimet arsyeshme se kush janë autorët. Motivet e tyre do të zbulohen më pas nga hetimet që do të vazhdojnë me deklarimet, me pyetjet e autorëve, me deklarimet e tyre, por edhe të personave të tjerë që kanë dieni për rrethanat e hetimit. Referuar personave të arrestuar, Artan Didi deklaroi se ata janë me precedent të mëparshëm penal, ndërsa sipas tij Vladimir Gjuta, 35 vjeçari i shpallur në kërkim, ka qenë në hetim dhe për Tritolin e vendosur pak kohë më parë në Durrës ndaj Ardian Trotës. Gjithashtu, ky shtetas është në hetim për organizim dhe vendosje të lëndëve eksplozive ndaj shtetasit AT në Durrës, si dhe i dyshuar për vrasje të mbetur në tentativë në vitin 2013 të një shtetasi në qytetin e Kuksit. Duke ndalur tek atentati i oficerit Alfred Numani, Didi tha se ende nuk ka një provë që lidh arrestuarit me këtë shpërthim. Eksplozivi të vendosur në afërsi të banesës zotit Alfred Numani. Çështja është akoma në hetim për të bërë të mundur që të zbulojmë autorët edhe të këtij veprimi. Didi sqaroi dhe se si Baftiar Bruka u largua nga Shqipëria 2 ditë para operacionit, duke deklaruar se nuk e bllokuan në kufi për të mos dekonspiruar hetimet. Gjithashtu ka qenë një hetim që ka kërkuar një shkallë të lartë konspiracioni. Dhe për këtë neve deri në ditën e fundit nuk kryejmë asnjë veprim për të nxjerrë në listë kontrolli në pikat e kalimit kufitar apo dhe për të kryer veprime tjera. Prej 48 orësh Baftiar Bruka dhe Vladimir Gjuta rezultojnë personat më të kërkuar nga Shqipëria, ku përkapjen e tyre është kërkuar dhe ndihma e zyrave të Interpol partnere të Shqipërisë.